Oh, ka dalë më se të më vongër të tash. A jam kanina. Ha, shumë e folë. E du më pritë jashtë kur dalë. Për të shka? A i të bu mua betë, a shumë s'ke, a shumë falë. Për të shef. Me të njoftë. Qysh më njoftë, në qëfar më njërë? Që sa më njërë ka njoftë? Më njërë shëqërore, më njërë tipe, më njërë... Më s'ku du, s'ku, më s'kam shoqë. As maj kur shoqë. Unë s'pi, në qëfar më njërë? Se ma lu toshen, si se ma lu toshen? Se ma lu? Sa më ta lu të marrë? Se i do përgjigjet ka ishë këshu. Më kam rrash me ditë ta marrë. Po si për s'kupton. Jo, më kam shumë me ditë detajesht. Pra të arsye. Më prit pra jashtë për të. Mos di me që marrë të. Se me dalë? Ose më thuj s'dua, be qa t'dush, a kupta. Jo, përse më s'me desht. Përse më s'me desht. Që me thonë jo? Po më thuj pas përse s'pashpresh mi. Po të më du me t'njoft. Jashtë. Lumenja, qa thot kja ka si e zishtë. Ej, më s'përmeni jam, rakur si jamon. A po thume vete dhe që e ka se e zysh, kja e ka provokime, qa e ka... Kush? Ti. Qa e ka kjo këto pyte, e ka provokime, e ka... Së di... Së di që më thonë, më la. Ha në mësën vitë mene se do vishë. Si banore. Po thua. Zbesaj kërë njëtë. Unë kam që më dhe një shansë. Shkja pra ne e këtu shtrimi në rinë papë. Unë jam këtu për musafirë, nuk jam për banore. Po, po, po. Shkja, aje shtrimi më këtu. Okej, okay, amo... Së di. Do vish besa. Qef kam bëll, po së di. Shka bojnë që ata të notën, Allah e qështë. Qështë rrinë të notën që. Ta shisha a musë vëndës babi, kom do me folë. Për në me. Hajtje për një regullë. Ja me leni të folë. Se ka dinamika shpia. Nëse kam qef me lanë shpinë që të si. O rëtullo ma be që të kam mirë për pora, më s'ma le por zotin. Ti e që ma, please. E këma se foli valoj. E këma se foli. O jam të marrë dhej. Kom të okulli kam. Fëtë. Po vëlla. Shishki fëtët nga të hypik. Po këshëri kom të? Okull.